Rita, ti vetë je polica. Pra je në sistemin e policisë. Pa. Sa herë të ndodhë që të marrësh, të merren telefonata, apo të jeni vetë ju në aksion në rastet të tilla, të vështira? Në rastet të tilla, në lidhje me kalamajt? Në lidhje me fëmijët, po. Dhe sa e vështirë është dhe për ju si policë? Dhe të drejta dhe fëmijëve këtu dhe mirëqenia atyre është primare, si për ne dhe për komunitetin. Çështjet me lidhje me fëmijët ka, do më thënë, ka goxha, por abuzimet mund fillojnë nga gjëja më e vogël deri në gjën më të madhe. Shumica e deklaratave këtu, për sa i përket gjërave seksuale, bëhet në për shkolla, në për me këshilltarët në për shkolla, me mësuesët, aty fillojnë rrëfimet e para. Deklaratat e para, si i thonë. Po, sepse je jashtë, je larg prindit, je larg të abuzorit, dhe 90% e mesapash, 90% e viktimave të abuzimit seksual të fëmijëve e njohin se ku autorin e këtij krimi. Po, e njohin abuzuesin, po. Aha, edhe 68% dënohen nga familjarë. Janë familjarët apo rreth i ngushtë pra personat që vetë njohin? 68%? Në bazë të statistikave që unë studiova dje, 90% e viktimave të abuzimit seksual të fëmijëve njohin autorin dhe 68% janë familjarë. E raporton mësuesin? E raporton shkolla apo kanë ka dhe nxënës apo fëmijët e cilët e raportojnë vetë, marrin vetë policinë në telefon në këtë rast? Në për shkolla është sistemi shkollor këtu është shumë ambient i dashur për fëmijët, dhe duke filluar nga polici që është ke shkolla e tyre se çdo shkollë ka një polic asaj të dedikuar të asaj shkolle. Duke filluar nga policia, duke filluar nga këshilltarët e shkollës, nga mësuesët, të gjithë këta profesionalë që kanë këtë profesion, janë të detyruar që të deklarojnë çdo gjë, sa më e vogël apo sa më e madhe të jetë, që fëmia deklaron në departamentin e mbrojtjes së fëmijëve.